Ja në mshirën e vetvetës, që ata të zgjidhin tash vetë problemet e tyre. Zotaliaj, për du pak më kthy në kohë, kur ju në një konferencë për media, kishit folur për fisin Kalash, duke bërë kështu lidhje mes fiseve ilire që janë në Afganistan. Realisht, ka ka të vërtet ilire në Afganistan? Në fakt, jo vetëm në Afganistan, po në disa shtetet të ati rajoni, janë disa njerë që e quin vetën pasarës të Aleksandit të Macedonisë. Pra Macedonas, që kishin qenë në radhë të ushtrisë Aleksandit të madhë, dhe për arsye që kishin pasur mos pajtime me vetë Aleksandin e madhë, ata undon një pjesë dhe u largun u vendosën në të vende atje. Për mua dhe për ne, besoj që ka qenë shumë e rëndësishme të bëhet një studim, si që studiojmë shqiptarët në Bulgari, ose në Ukrajinë, ose në vendet ndjeshme, në Kalabrinë, Sicilinë, në gjithkund ku janë shqiptarët për hapur, që kanë shkuar në format të ndryshme. Tash, unë mendoj, po janë studiuar, për arbresht ka studime shumë ta, kemi poet, kemi shkencëtar, historian e tjera. Edhe për shqiptarë që janë të vendosur në Bulgari ose në Ukrajinë, ka. Me gjithatë për ata atje që do të ishte një thesor jashtëzakonshëm për kulturën dhe historinë tonë, sepse ata atje kanë shkuar para 2300 vjetësh, edhe do të ishte me interes për ne të studiuon ata njerëz, sepse është një thesor jashtëzakonshëm t'i kesh disa njerëz që përdorin fjalë shqipe, dhe që 2300 vjetës kanë pasë asë një kontakt me përmën shqiptarë. Me ato që po e thoni, po kuptoj që nuk është bërë ndo një ekspedit e tilë në Afganistan? Ja, sigurisht që jo, njerëzit e kanë morë kështu me talje, mendojnë që është jo serioze kjo. Nuk thjesht njerëzit merën me përdit shmëri, nuk u interesan asë historia kombit, asë diçka që do t'ishtë e rëndësishme për ne. Edhe natyrisht që nështë edhe i kemi pun të jo mirë në këtë aspekt. Në kohën kërë kështë thirë konferencën, në atë kohë kujtoj që ishte një vëmendje tjetër politike, kur konferenca juaj ishte jashtëzakonshme dhe gjithë shka që flisnit ju, ishte diçka e panjuhur si për gazetarët, ndoshta atë themi kështu edhe për njohësit tjerë. Sigurisht ishte momenti edhe kontesti jo i përshtatshëm për atë që thash. Nuk ishte qëllimi im aty, po me gjithë atë ndodhi. S'kemi qka pojmë. Kush realisht janë Kalashët? Nuk e dinë se ndo njëherë e keni spjeguar këtë qështje? Si pas disa studimeve që kanë bërë edhe shqiptarët, po ka edhe shqiptarët që janë morë me ta, Aristit Kule të tjerë, ata janë thjeshtë Macedonas që kanë qenë bashkëluftarë të Aleksandrit Madhë dhe që janë vendosë atje, kryesisht burra, pra ushtarë, edhe që pas ta janë martu me gra vendase, edhe tash është bërë një përzirje, edhe e racës, po edhe e gjumës. Me gjitha te ata përdorin fjallë shqipe, përdorin disa fjallë shqipe, për shemull është te për e rëndësishme të studiot besa shqiptare, sa është e vjetër, edhe cilat janë arsyet që ka linda jo dhe ruhët endet e shqiptartë. Pra ata e kanë besën që kemi vetëm ne shqiptartë, edhe ata s'mund t'jeni popull tjetër që e kanë besën kur asë një popull tjetër këtu për rreth, për fshirë dhe Macedonë Slavë, nuk e kanë këte. Pra ata dhe përdojnë... A bën kjo fjalla besa të themi kështu me...